Të nderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin e orës 22 në RTK. Pas raportimit të RTK-s, Komisioni për Legjislacion i Kuvendit të Kosovës ka shqyrtuar sot kërkesën e ish-kryetarit të Asamblesë Gjyqtarëve të Ulexit Malcolm Simons për të raportuar në këtë komision për një mori shkeljesh që pretendon se ka ndodhur në misionin e Ulex rreth dënimeve të ish-luftetarëve të UÇK-s. Antarët e komisionit e kanë akuzuar kryesuesin se kërkesën e ka marrë 4 muaj më parë, por nuk i kanë njoftuar antarët e komisionit për një gjë të tillë. Ndjekim kronikën e Hysni Demakut. Ky debat në Komisionin për Legjislacion ka ardhur pas raportimit të Radiotelevizionit Kosovës për kërkesën e ish-kryetarit të Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulexit, Malcolm Simons, për të raportuar lidhur me pretendimet e tij për një mori shkelesh brenda misionit e Ulex. Këtë kërkes, Simons në adresën e Komisionit për Legjislacion e kishte dërguar në muajin korrik, por që po shqyrtohet tek pas 4 muajsh. Ka mundësi edhe që se kom ledu se e kem shef, po e kem shef që 6 muaj, pse e kem shef, më falë, pse e kem shef, a je tut me prua, kusht ka thonë me shef shkresen? E për këtë arsye, antarët e këti komisioni e kanë akuzuar kryetarin e komisionit Shkëmb Manaj se ka fshehur kërkesën. E këni lonë letrën aty, mi tavolin, s'keni bo kur gjo, edhe mos t'i shkon, Radio Televizioni Kosovës, këtë rast, na se këshë morë vesh këto kur. Po fojnë administratës, nisen që e kem shef që 4 mëjtë dhe të stëjtë. Jo, nuk është qështë që e më shef të unë. Butejtë e jo më një jarë zakonisht keqa ditë kërë këmë pandrë të kë, më kam pytë njerës të mi të ofër pëse se keni trajtu dhe procedu, sidomos kur kemi parasysht të gjitha zhvillimet që ka ndodhë në periudën e Ulexit e me pas. Antarët e komisionit i kanë rikujtuar kryetarit Shkëmb Manaj se sa është rëndësishme të ftohet Malcolm Simons dhe të raportoj për pretendimet e ti për misionin e Ulex. Ky folqysh, ky gjyqtar, i kem 40 faqe, 40 faqe unë i këm kryetar, 40 faqe i këm qëtu kryetar, ky të regën dhe ma unë qysh pa kur farë prove jenë lezre dhe ma këmburg. Qysh u bo rastit Renica, qysh u bo kjo rastit tjetër, qysh kanë fillu rastit Kishina, qysh kanë, qysh për shemëll jenë njëk penalisht njerëz për me pas për dhëtë klim të duhur për vazhdimin e dialogut Serbi-Kosovë. Në qoftë se ju nuk e shini prioritare këtë qështje, ku zoti Malcolm Simons, ish-kryetari Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulexit, thëtë, se drejtësia ndërkombëtare në Kosovë nuk ka qenë e panshme, ashtu si që kërkojnë standarde ndërkombëtare. Ka qenë e njanshme dhe se njëjtë është përdorë si instrument për realizimin e qëllimeve politike, edhe na, edhe ju, e keni pa të parësyshme që ta diskutonin këtë përbërit komisionit, nuk di që ka pas ka qenë më e rëndësishme tjetër. Përgjigja e Manajt ka qenë se Kosova po përballet me çështje më serioze se kjo. Nëse ju e konsideroni këtë çështje, për mua nuk është çështje shumë e rëndësishme, sepse Kosova po ballafaqohet me plot sfida tjera, edhe me pandeminë edhe me tjerë. Nëse ju vlerësoni, e drejtë, falë një minutë, nëse ju vlerësoni që është çështje e rëndësishme, po ju jeni të ndoshtë me bë politikë, dhe ju s'keni me trajtu këtë çështje. Antarët e komisionit janë dakorduar që në mbledhjen e ardhshme pike pare e rëndit të ditës të jetë diskutimi që t'i ofrohet mundësia ish-kryetarit të Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulexit, Malcolm Simons, që para Komisionit për Legjislacion të raportoj për shkeljet të cilat i ka rënditur në kërkesën e ti. Ambasadori i SHBA-s Filip Kosnet ka thënë se mbështetja për prosperitetin e Kosovës, sundimin e ligjit dhe paqen me fqinjet janë aspektet kryesore strategjike të vendit të tij dhe se ndihma ekonomike për Kosovën ka qenë gjithmonë e përqendruar të mundësoj vendit rrugën drejt të ardhmës. Ai gjatë një takimi virtual të organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë dhe Oda Ekonomike Kosovës ka folur për marrëveshjen për normalizimin ekonomik e cila u nënshkruan nga Kosova dhe Serbia në Washington më 4 me ndërmjecimin e palës amerikane. Diplomati amerikane ka quajtur të rëndësishme partneritetin e fuqishëm që shteti amerikan ka me komunitetin e biznesit në Kosovë duke thënë se qëllimi kryesori politikës amerikane viteve të fundit kanë qenë iniciativat ekonomike për t'ju mundësuar qytetarve një të ardhme më të mirë. A ndërka qëtoj se është e rëndësishme që Kosova të te kaloj rezervimet e saj rrëth ceftas dhe mini shëngenit dhe të punoj me partneret e saj rajonalë.
Në muajin shkurt, përveç akt akuzës kundër Salim Mustafës, e cila më vonë u konfirmua, prokuroria e specializuar në Hagë kishte ngritur edhe një tjetër akt akuzës, por për të cilin edhe pas 10 muajsh nuk dihet ndaj kujt ishte ngritur, nëse është konfirmuar ajo akt akuzë apo ishte rrëzuar. Nga dhomat e specializuara kanë lënë të hapur mundësinë e konfirmimit të saj, duke përmendur rregullat që një akt akuzë mund të mbetet sekrete. Këtë e thonë edhe organizatat që monitorojnë sistemin e drejtësisë në Kosovë. Ky është njoftimi për caktimin e gjyqtarit të procedurës paraprake për një akt akuzë të ngritur në muajin shkurt nga dhomat e specializuara. Në këtë muaj, zyra e prokurorit të specializuar ngriti dy akt akuza, njëra prej të cilave më vonë u konfirmua e që ishte ndaj Salim Mustafës. Por për akt akuzën e dytë të shkurtit, edhe më shumë se 10 muaj pas, nuk dihet se ndaj kujt ishte ngritur, nëse është konfirmuar, rrëzuar apo hollësi të tjera. Se në shkurt janë ngritur dy akt akuza e ka konfirmuar edhe prokuroria në një përgjigje për RTK-n, por pa dashur të jap më shumë hollësi. Në përgjigjen e tyre, prokuroria e specializuar ka publikuar komunikatën e muajit shkurt duke nënvizuar fjalën akt akuza, e cila ishte shkruar në shumës. Kurse nga gjykata speciale, kanë lënë të hapur mundësin që akt akuza të jetë konfirmuar, por e cila nuk është bërë publike. Në qoftë se dhe derisa një akt akuzë të bëhet publike, ajo mbetet konfidenciale, së bashku me procedurat në lidhje me rishikimin e saj. Rregulla 88 parashikon që gjyqtari procedurës paraprake mund të urdhëroj mos zbulimin e përkohshëm të një akt akuzë të konfirmuar për arsye sigurie ose për të shmangur ndërprerjet në procedurë. Se gjykata mund ta ketë konfirmuar akt akuzën, e thot Ehat Miftara nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, por ai përmend edhe disa opsione tjera. Gjyqtari procedurës paraprake ka mundësi që këtë akt akuzë e ka konfirmuar, sikur se ka mundësi që nëse mendon që akt akuza është e mangët, ta të kthejmë mbrapa tek prokurori për plotësim. Sigurisht që ka dhe mundësi që të rrëzohet, por nëse kemi, domethënë, hudhje të akt akuzës, atëherë gjyqtari ka për obligim të informojë të gjithë personat të cilët kanë qenë subjekt i akt akuzës lidhur me hudhjen e të njëjtës. Por a mund të ketë ndikuar fokusi prokurorisë në Hagë në rastin e klerëve të UÇK-s që akt akuza e shkurtit të mbetet nën hije? Ka një numër të madh të prokurorëve, ka një numër të madh të gjyqtarëve që nuk kupton që çdo rast është individual dhe nuk interferon, do të thonë, rastet e tjera. Por konfirmim ose jo të kësaj akt akuze, gjyqtari procedurës paraprake ka pasur kohë 6 muaj. Zëvendës kryeministrja Albulena Balaj Halimi ka pritur në takim homologun e saj nga Maqedonia e Veriut Artan Grubi, me të cilin biseduan për shumë projekte mes dy shteteve, por edhe për mbledhjen e dy qeverive që pritet të mbahet në fillim të vitit të ardhshëm. Ndërkohë Grubi foli edhe për periudhën kur ka punuar në Tribunalin e Hagës. Zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut, Artan Grubi, në Prishtinë ka folur për punën e tij në Tribunalin e Hagës, kur ky tribunal po hetonte pretendimet për trafikim organesh në shtëpinë e verdhë nga ish-eprorët e UÇK-s. Unë kam punuar në Tribunalin e Hagës nga viti 1999 deri në vitin 2004, kryesisht në landet që kanë të bëjnë me ushtrinë shqiptare kombëtare në Maqedonisë, konfliktet të vitit 2001 dhe konfliktit në Kosovë, luftës në Kosovë 98-99. Këto deklarime Grubi i bëri në takimin me homologën kosovare Albulena Balaj Halimi, ku diskutua për mbledhjen e përbashkët mes dy qeverive. Kemi diskutu edhe për një studim fizibilitetit të mundshëm për rrugën Prizren-Tetu, cilën po besojmë që do ta realizojmë sa më shpejt që është e mundshme. Grubi foli edhe për disa projekte që mund të realizohen mes dy vendeve fqinje. Temat të cilat gjithashtu i diskutuam janë edhe interkoneksioni me gaz për Kosovën, i cili duhet lidhet në përmjet Maqedonisë. Mbledhja mes dy qeverive, si pas zëvendës kryeministrave, pritët të mbahet në janar të vitit 2021. Ideja e kryetarit të LDK-s Isa Mustafa që partitë parlamentare të ulën e të flasin për gjetjen e një zgjidhje për çështjen e presidentit të vendit nuk është mirëpritur nga partitë më të mëdha opozitare në vend. Vetëvendosja e PDK thënë se nuk janë të interesuara të flasin për këtë çështje derisa ka mbetet prapa qëndrimit se ata e kanë kandidatin e tyre për president të vendit.
Pas takimit që e kishte një ditë më parë me deputetët e ish grupit 6 plus, kryetari LDK-s Isa Mustafa tha se në fillim të muajit ardhshëm do të takohen me partitë politike parlamentare për të diskutuar çështjen e zgjidhjes së presidentit të vendit. Por një ide e tillë nuk është që po mirëpritet nga partitë e opozitës. Në lëvizjen vetëvendosje thonë se ata nuk marrin pjesë në diskutime të tilla dhe se për ta zgjidhje janë vetëm zgjedhjet. Zgjedhja e presidentit këtë kohë, pas zgjedhjeve të reja, është e papranueshme për neve dhe është e papranueshme për qytetarët e Republikës Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës nga ana tjetër thotë se do ta shfrytojë një ofertë të mundshme nga Isa Mustafa për takim partive parlamentare, por se ky subjekt është për zgjedhjen e një presidenti politik. Nëse partitë që janë pjesë e koalicionit qeverisës kërkojnë votën e partizanëve të Kosovës për çështjet e presidentit, atë zoti Hoxha e ka bërë shumë qartë se emri dhe propozimi duhet bërohen nga Partia Demokratike e Kosovës. Në anën tjetër, kryetari i AK-s Ramush Haradina e vazhdon të promovojë veten si kandidat për president të vendit. Kemi pas një parafrim në momentet e fundit, realisht ka pas një parafrim të madh, po tani ata nuk janë këtu, unë do të bëj kujdesh çka them, po kemi pas një parafrim. Por zëdhënësi PDK Savni Bytyçi përjashton çdo mundësi që PDK të jap votën e saj për kreun e AK-s Ramush Haradinaj për president të vendit. Partia Demokratike e Kosovës nuk e përkra dhe nuk të da përkra kandidaturën e njanshme të zotit Haradinaj, e kemi bërt me qartë me heret, e bëjmë qartë prape për sërismin si deklarat, se PDK nuk ka vot për zotin Haradinaj. E përderisa partitë politike vazhdojnë të kenë qëndrime të kundërta sa i përket zgjedhjes së presidentit, ish deputeti i LDK-s Naser Rugova thotë se partitë politike duhet të merren vesh për një emër konsensual për president. Zgjedhja e presidentit me pazare të tilla po e degradon postën e presidentit si njëshi i vendit dhe simboli i unitetit të popullit. Aktualisht vendi është me ushtrues detyrat e presidentit, pozitë kjo që e mban kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani. Sipas Kushtetutës së Kosovës, Osmani në këtë rast mund të jetë ushtruesi detyre e presidentit të vendit më së shumti 6 muaj. Pas reagimeve të shumta, ushtruesja e detyrës presidentja Vjosa Osmani ka shfuqizuar 4 dekrete për konsujt në Prag, Ljubljan, Shkup e Tiran. Osmani në një komunikat për medje thot se bazuar në praktikën diplomatike e konsulore, konsulatat e përgjithshme nuk e mërohen në të njëjtin qytet ku ndodhet edhe ambasada. Sa i përket konsulit në Tiran, Osmani ka vendosur të shfuqizoj dekretin për emrimin e konsulit të përgjithshëm në përputhje me propozimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Propozim ky i cili nuk ishte marrë për bazë nga presidenti para prak. Osmani do të vazhdoj të insistoj që të mos të i kalohet kuota e emrimeve politike e para par me ligjin për Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ky vendim vjen pas emrimit të Flakron Shalës konsul në Prag. Ka nisur fushata ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj gruas e cila fillon më 25 nëntor dhe përfundon më 10 dhjetor. Në hapjen e kësaj fushate, qeveria ka ndarë 1 milion euro për disa kopshte private që u thiqen nga gratë, derisa ka thënë se kauza më fisnike është mbrojtja e grave ndaj dhunës. Në hapjen e fushatës 15 ditëshe për eliminimin e dhunës ndaj gruas, qeveria e Kosovës u ka dalë në ndihmë financiare grave në biznes. Në një tryezë të përbashkët me gratë, kryeministri Avdulla Hoti përmes Agjencisë Qeveritare për Barazi Gjinore u andau 1 milion euro, 115 kopshteve private që udhëhiqen nga gratë. Në kuadër të planit për rimëkëmbje ekonomike deri në fund të vitit, si mbështetje tjetër ndaj grave, do të ndahen edhe 1 milion euro të tjera. Kreu i qeverisë, duke shprehur angazhimin e tij për gratë, tha se mbrojtja e tyre ndaj dhunës është kauza më fisnike e shoqërisë. Besoj që është kauza më fisnike e shoqërisë që mund të ketë për të angazhuar në gjitha format e mundshme, edhe ka fuqizimi i ligjit dhe ka mbrojtja e grave ndaj dhunës, po në veçantë përmes këtyre aktiviteteve edhe marrëveshjeve që sot i nënshkruani, që fuqizojnë pjesëmarrjen e grave në ekonominë. Ndërkaq kryeshefi i Agjencisë për Barazi Gjinore, Edi Gusia, bëri të ditur se kush do të përfitojë nga ndihma e qeverisë. Vlera totale e dedikuar do të thotë për Agjencinë për Barazi Gjinore që ajo ta translokoj, ta barë do të thotë në ata sektor të cilët afektojnë më së shumti gratë. Sot është në vlerë prej 1 milion eurove dhe janë 115 qerdhe private në nivel të Kosovës, të cilat kanë përfituar do të thotë prej kësaj ndihme të qeverisë. Kjo ndihmë e ekzekutivit është mirëpritur nga ato që përfitojnë. Fushata ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj gruas fillon më 25 nëntor dhe përfundon më 10 dhjetor.
Fushat në kuadër të aktiviteteve kundër dhunës ndaj gruas pati edhe në Gjakov. Aty u tha se dhuna ndaj grave është shkelja më e madhe në botë dhe fatkeqësisht edhe Kosova nuk bën përjashtim në këtë drejtim. Komuna Gjakovës ka nisur sot fushatën 16 ditë të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, e ku të pranishëm ishen përfaqësues të institucioneve dhe organizatave ndërkombëtare si pjesë organizimit të kësaj fushate. I shoqëruar nga Koordinatorja për Zhvillim në Kombet e Bashkuara Ulrika Richardson, ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë Tomas Shinjog tha se dhuna ndaj grave është shkelja më e madhe në botë të drejtave të njerëzit dhe fatkeqësisht Kosova nuk bën përjashtim. Për këtë arsye, zyra Bashkimit Evropian kanë ndihmuar ndërtimin e strehimorës Shtëpia e Sigurt për t'i dhënë fund dhunës ndaj grave. Ndaj unë po pres me padurim të vizitoj qarshinë e vjetër dhe të shoh se si ka ndikuar mbështetja BE-s në fuqizimin e grave në Kosovë. Kosova edhe Gjakova në këtë rast posaçërisht e ka bën një lëvizje gjithë serioze në drejtim të përmirësimit të drejtave të njerëzit në këtë rast posaçërisht në luftën kundër dhunës ndaj grave. Shërbimet të cilat e ofrojmë ne në strehimore janë shërbimet mjekësore, shërbimet e riabilitimit, shërbimet juridike, shërbimet psikosociale dhe psikologjike, po ashtu edhe punojmë në fushën e riintegrimit ku përmes kurseve të ndryshme ne i aftësojmë gratë për të vazhduar jetën me sukses. Ndërkaq, vizita në urën e tërzive në orë të mbrëmjes për të parë nga afër investimet e BE-s në ndryshimin e saj ka shënuar edhe fundin e aktiviteteve në Gjakov. Në Ferizaj u zbulua murali i heroinës Hyre Mini, e njohur si Mira, e cila simbolizon rolin e rëndësishëm që kanë pasur gratë gjatë procesit të shtendërtimit. Në zbulimin e këtij murali morën pjesë edhe liçbënës nga Kuvendi i Kosovës. Me zbulimin e muralit të heroinës Hyre Mini Mira, sot në Ferizaj ka përfunduar realizimi projektit Rinia për Grat në kuadër të fushatës Grat për Grat. Mi mundu me qeni zo ndërmjetësues për mes institucionove lokale dhe qendrore, e gjithashtu edhe rinis për me po ku do të me i përkra ma shumë grat, vajzat e reja, ku do të qofshin dhe qëfar do që ato veprojnë. Për kraje këti projekti i kanë dhënë edhe deputetet të cilët e theksuan se kjo është mënyra më e mirë për të rikujtuar kontributin e grave në të gjitha periudat. Kemi një mural të heroinës son do të Hyre Mini, mendoj që është shpërfaq memorien ton kolektive lidhur me heroizmin e grave në luft. Gruaja është shtylla e kombit dhe të angazhosh sot për gruan dhe të angazhosh nga të rinjë dhe të angazhosh nga kjo pjesë që është vërtet pjesa matë, do me thënë se matë qenësore shoqërisë tonë. Në fund të këti projekti, Rinia për Grat janë darë edhe mirënjohje për të gjithë ata që e ndihmuan këtë fushatë. Situata pandemike në Kosovë vazhdon të mbetet e rënduar. 9 persona kanë humbur betejën me COVID-19, dërsa 704 qytetarë janë infektuar gjatë 24 orëve të fundit. Ministri Armen Zemaj ka thënë se në fund të kësaj jave mbrin në Kosovë vaksinat kundër gripit sezonal dhe më njëherë do të filloj të shpëndahet në përqendrat e mjekësisë familjare. Qindra raste pozitive me COVID-19 u konfirmuan edhe të mërkurën në Kosovë. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, 9 persona humbën jetën dhe 704 të tjerë rezultuan pozitiv me virusin korona. Sipas IKSHP-s, nga dy raste të vdekjes u shënuan në Klin dhe Rahovec, derisa nga një rast u shënuan në Drenaz, Ferizaj, Gjakov, Suharek dhe Prishtin, duke bërë që numri të vdekurve të arrijë në 928 raste. Edhe sot me numrin më të madh të prekurve prim Prishtina me 271 raste, e pasuar nga Peja, Fush Kosova e Gjakova. Me dhënat e fundit, numri i përgjithshëm i të prekurve me koronavirus nga marsi në Kosovë ka arritur në 36.253 raste, derisa vazhdon të jenë aktive edhe 13.168 raste. E shifrat e larta të prekurve kanë bërë që kryeministri Abdullah Hoti dhe ministri Shëndetësisë Armen Zemaj të paralajmërojnë masa më rigoroze ditët në vijim. Ndërkohë që numri i rasteve pozitive me virusin korona po vazhdon të jetë i lartë, ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka konfirmuar se vaksina kundër gripit sezonal do të mbërrijë në Kosovë në fund të kësaj jave dhe do të fillojë të shpërndahet më njëherë në përqendrat e mjekësisë familjare. Qysh këtë javë vaksina do të mbërrijë në Kosovë, do të shpërndahet dhe të gjitha qendrat kryesore të mjekësisë familjare besoj në fund javë dhe në fillim javë tjetër do të bëhet vaksinimi i grupeve të cilat tashmë janë të përcaktuara. Zemaj theksoi se ndihet krenar për punën dhe angazhimin e stafit të Ministrisë së Shëndetësisë, derisa apeloi te qytetarët për respektim të masave dhe rekomandimeve të IKSHP-s.
Kuvendi i Komunës së Prishtinës në një mbledhje të jashtëzakonshme ka miratuar pakën mbështetëse për të prekurit me pandeminë COVID-19. Sipas këtij vendimi, të gjithë qytetarët nën moshën 65 vjeçare që janë infektuar me COVID-19 do të përfitojnë nga 50 euro, ndërsa ata mbi moshën 65 vjeçare nga 100 euro si ndihmë nga Komuna e Prishtinës. Të gjithë qytetarët e Prishtinës nën moshën 65 vjeçare që janë infektuar me COVID-19 do të përfitojnë nga 50 euro, ndërsa ata mbi moshën 65 vjeçare nga 100 euro, si ndihmë nga Komuna e Prishtinës. Me 38 vota për, Kuvendi Komunal i Prishtinës ka miratuar këtë kërkesë të kryetarit Shpend Ameti. Kjo ndihmë do të ofrohet Prishtinasve që do të rezultojnë pozitiv. Atyre që tashmë e kanë kaluar koronavirusin dhe familjeve të personave që e kanë humbur jetën nga ky virus. Përfitues të këtyre mjeteve do të jenë të gjithë ata që janë në listën e IKSHP-s, Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Prandaj nuk do të jenë ata të tjerë, të cilët janë të infektuar, por që nuk figurojnë në listën e IKSHP-s. Ata të cilët janë pozitiv dhe nuk janë banor të Komunës së Prishtinës, por ekzistojnë në listën e IKSHP-s, ata nuk do të jenë përfitues. Prandaj ne do të eliminojmë nëse nuk janë banor të Komunës së Prishtinës. Nën kryetari i Komunës Muhedin Nushi theksoi gjithashtu se nga pakoja e veçantë, edhe me nga 80 euro, do të ndihmohen familjet me raste sociale dhe personat me nevoja të veçanta. Pavarësisht se asamblistët e opozitës e vlerësuan të vogël këtë shumë, vendimi u përkrah nga të gjitha partitë. Ndërkohë, në një postim në faqen e tij në Facebook, kryetari Shpend Ameti ka njoftuar se ka udhëzuar drejtorin e shëndetësisë që të filloj procedurat e prokurimit të shpejt për një numër barnash për COVID e që nuk janë të ofruara nga sistemi shëndetësor, dhe gjithashtu edhe për blerjen e testeve D-dimer që pacientët me koronavirus duhet të bëjnë. Sërish ka dështuar së miratuarin në Komisionin për Buxhet dhe Transfere projekt ligji për rimëkëmbjen ekonomike. Pozitë e opozitë po e fajson njëra tjetrën për dështimin e këtij projekt ligji, i cili do të ndikonte drejt për drejt në mirëqenjen e qytetarëve në këtë periudhë të vështirë si pasojë pandemisë. Në mungesë të kurumit nuk është votuar në Komisionin për Buxhet dhe Transfere projekt ligji për ndarjet buxhetore për vitin 2021. E në komision dështoj sërisht edhe projekt ligje për rimëkëmbjen ekonomike. Me gjitha të është par një gatishmëri e Partisë Demokratike të Kosovës që të ullet me partit në pushtet dhe të diskutojnë që projekt ligje për rimëkëmbjen ekonomike të kaloj, derisa LDK premton se do të ullen të diskutojnë për këtë gjë dhe se do të përfshin gjithë shka që është në harmoni me ligjin. Në momentin kur ato rekomandime merren parasysh, Partia Demokratike e Kosovës me 24 votat e saj do të mbështet ligjin për rimëkëmbjet ekonomike të Kosovës. E pajtona plësisht, se Vladit kom bisedu me Bedriun që nuk është këto, edhe kom lutë Vladit Bedriun e është dëcën edhe ju publikisht dhe vetëm e to. Qka mundem me bënë na? Qka mundem me bënë na që është në kompetencën tonë, me të vërtet, mos me dhonë më në gjërim politikë asaj pjese, po të bëjmë të vesh pjesën e interesit ekonomik që e ka brenda projekt ligjit. Këtë gatishmëri të Partisë Demokratike të Kosovës që të ullet dhe të diskutoj me qeverin, deputetja e grupit parlamentar televizis vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, po e shë si një diskutim për pazar politik. Kjo natyrisht se zbërthejet në një diskutim pazar politik, në ato se që ka komendu të djele në Podujev, me zgjedhjet lokale në komunën e Podujeves, me mundësit e hyrjes apo mos hyrjes së PDK-s në qeveri. Ndaj kësaj deklarate, kanë reaguar deputetet Shkelzen Hajdini dhe Kujtim Gashi, duke thënë se kjo nuk është politikë që bëhet me ligjin për rimëkëmbjen ekonomike. Biblioteka Kombëtare e Kosovës ka shënuar sot 76 vjetorin e themelimit. Në hapësirat e objektit të saj, është organizuar një ceremoni festive, si dhe u organizua edhe dy ekspozita për nder dhe kujtim të profesor Anton Qetës, shkrimtarit, patriotit, mbledhësit të folklorit dhe pajtuesit të gjaqeve në fund shekullin e kaluar. Është shënuar 76 vjetori i themelimit të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës.
Drejtues të këtij institucioni dhe ministria e kulturës Vlora Dumoshi, por edhe të pranishëm të tjerë në këtë ngjarje, e vlerësuan lart rolin e kësaj biblioteke. Do të kërkoj rrugë të përkrahjes dhe do të mbështes bibliotekën në zgjidhjen e projektit të digitalizimit duke afruar qasjen të lirë në koleksionin me vlerë si për qytetarët e vendit, ashtu edhe për ata jashtësor. Të nderuar zonja e zotri, po e shihni që biblioteka përmban portretin e profesor Anton Qetës. Kurse, drejtori i saj, Fazli Gajraku, foli për të arriturat dhe punën gjatë vitit 2020. Në kohë të bibliotekës digitale, tashmë kemi mira objekte digitale, e është duke u vazhduar digitalizimin e njësive fizike të koleksionet bibliotekës, si pas prioritetet për digitalizimin e koleksioneve, duke pasuruar kështu arkimin digital. Po ashtu, në këtë përvjetor, unë nënshkrua edhe plani strategjik afatgjat i Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, e cila është nënshkruar nga kryetari i Këshillit të Bibliotekës Osman Gashi. Historia e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës ka shumë dritëhije, probleme dhe sfida, deligrime, mbyllje, shkatërime dhe djegje librash. Për gjithë këto vite, aty e ka përcjellë fati i Kosovës. Ajo ka mbijetuar në mënyrë të tillë siç ka mbijetuar vetë Kosova. Po në këtë objekt u hap edhe ekspozita me fotografi të veprimtarit të çështjes kombëtare dhe albanologut Anton Qeta, në 100 vjetorin e lindjes së tij. Ministria Dumoshi e vlerësoi lart figurën e tij duke e shpallur muajin nëntor si muaj të Anton Qetës. Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës në Podujev, Naim Fetahu, në ditën e tretë të fushatës, së bashku me asamblestet e kësaj partie, kanë vizituar qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Gjatë kësaj vizite, Fetahu ka thënë se është për keqardhje që në krizën më të madhe shëndetësore në Podujev, qytetarët nuk e patën një spital për të trajtuar. Qytetarët e komunës sonë nuk kanë mund të trajtohen me COVID, sepse Në vend se me ndërtu kapacitete komuna, ka rënu kapacitete, e shenë i këtë pjesëm të, dhe unë jam i sigurt që këta nuk kanë as kapacitete, as aftësi për të krye këtë spital, për kanë vetëm premtime në kuadrë të fushatës elektorale, në partitë në ratike nivellit qëndror, do t'ja dalëm që shtetarët e lapit të kenë spital, do të realizojmë spital në mandatin me mund kryetar. E ish ministri i shëndetësis, tani sekretari PDK-s, Uran Ismajli, ka shtuar se më qenë se ky projekt ka nisur me PDK-n edhe do të përfundoj kur Naim Fetahu të zgjidhet kryetari komunës. Mendoj që është koha që këtë përsëritjet premtimeve, këtë mentalitet qeverisësh ta largojmë nga lapi, sepse është një lirim për gjithë qytetarët që t'i jepet mundësinë qeverisjet mirë me Naim Fetahun në krye të komunës së Llapit për gjithë qytetarët e Llapit. Aktualisht, komuna e Podujevës është ndër komunat me më së shumti raste të COVID-19 dhe pjesë e komunave në zonën e Kuqe. Kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Podujevës Nejmi Rudari, në cilësinë e kryetarit të kësaj komune gjatë ditës ka pritur në takim ministrin e shëndetësisë Armand Zemaj, me që rast ky i fundit i ka dorëzuar Rudarit projektin e finalizuar për ndërtimin e spitalit të Podujevës. Gjatë këtij takimit i pranishëm ishte edhe nën kryetari i LDK-s Agim Veliu. Rudari ka falendëruar ministrin Zemaj për projektin e ndërtimit të aneksit të spitalit, i cili do të jetë finalizimi i projektit të nisur vite më parë për funksionalizimin e spitalit të Podujevës, duke e bërë një spital që do të ofrojë shërbime dhe trajtime specialistike për qytetarët e Llapit. Ministri Zemaj tha se krahas ndërtimit të objektit, prioritet tjetër është ngritja kapaciteteve dhe punësimi stafit mjekësor për çka do të kujdeset SHSKUK-ja. Gjatë ditës Nejmi Rudari ka bërë edhe inspektim në rregullimin e hyrjeve në objektet banesore përgjatë bulevardit të dëshmorëve në Podujev. Ai tha se projekti i njëjtë do të vazhdojë edhe në pjesë tjera të qytetit gjatë vitit të ardhshëm. Gjithashtu sot Rudari ka dhuruar çelësat e 12 shtëpive për banorët e lagjës të dëshmorëve, të cilët kanë jetuar në kontinjer. Ai tha se janë duke u ndërtuar edhe 10 shtëpi të tjera. Ndër të tjera, Rudari premtoi që të kompletohet edhe infrastruktura rrugore në këtë pjesë. Kandidati për kryetar të komunës së Podujevës nga radhët e televizjes dhe vendosje Shpejtim Bulliqi ka vazhduar fushatën parazgjedhore në fshatin Glamnik. I shoqëruar nga kryetari i partisë Albin Kurti, Bulliqi vizitoi një fabrikë të mobileve, me që rast premtoi mbështetje për përpunuesit e drurit. Gjatë ditës lëvizja vetëvendosje në Podujev ka prezantuar 6 prioritetet e saj për qeverisjen pas 29 nëntorit.
Kjo parti ka akuzuar pushtetin aktual në këtë komun, e cila sipas VV-s nuk ka bër atë sa duhet për qytetarin dhe shëndetin e tij. Gjashtë veprimet më të ngushtme që VV do t'i ketë si prioritet krahas programit të plot për Podujevën janë ndërhyrja urgjente në ambulanca dhe në qendrat e mjekësisë familjare për furnizim të pandërprerë me bana dhe mjete laboratorike për të gjitha analizat e nevojshme, ridestinimi i mjeteve nga projektit kapitale për të filluar pavonesë renovimin e shkollave, veçanërisht laboratorët e munguar. Rishkrimi i buxhetit të vitit 2021 për të financuar mjetet e mësimit online për nxënësit dhe arsimtarët në kushte të vështira ekonomike. Subvencionimi i bizneseve ku vetpunësohen banorët e komunës që kanë pasur nga pandemia, mbulimi i kostos së banave për familjet me persona të infektuar dhe shtesat për të posalindurit e komunës së Podujevës, financim që synohet të bëhet nga kursimi i shpenzimeve për madhra e shërbimeve të kabinetit si dhe të drejtorëve. Shkues të nderuar, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura. Faleminderit që na ndoqët. Miropafshim.